Momente, do ta nisim këtë edicion qendror informativ me një lajm të minutave të fundit, pasdite sot me ku një vrasje e dyfisht ka ndodhur në Dukagjin të Shkodrës. Babe Bir, Gjok Gura dhe Eduard Gura janë zënë në prit nga autorët të cilët i kanë qelluar duke i lënë të vdekur në vend. Do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me kolegun ton Iglic Elmeta për të mësuar më shumë informacione dhe detaje rreth kësaj ngjarje të rëndë të pasdite sot me Igli. Përshëndetje. Përshëndetje Marcela. Atëherë çfarë ka ndodhur në Dukagjin? A kanë rënë pre e një prite e një atentati të mirë menduar, le të themi më herët, Babe Bir? Marcela, ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 16:40 minuta në fshatin Bruçaj të Njësisë Administrative Pult të Dukagjinit, ku Babe Bir, Gjok Gura dhe 57 vjeç dhe djali i tij Eduard Gura rreth 31 vjeç janë vrarë me armë zjarri në brendësi të banesës së tyre në fshatin Bruçaj. Kujtoj faktin që një natë më parë banesa e tyre në fshatin Bruçaj është djegur nga persona të pa identifikuar, pasi 57 vjeçari dhe djali i tij rreth 31 vjeç banojnë në lagjin Partizani në Shkodër dhe kanë pasur dhe një banesë në fshatin Bruçaj, e cila është dhe vendlindja e 57 vjeçarit i cili mbeti i vrarë nga kjo ngjarje e rëndë. Ditën e sotme ato kanë shkuar të konstatojnë banesën e tyre të djegur dhe dyshohet që një person i ka bërë prit dhe i ka ekzekutuar me armë zjarri. Dyshohet që është një atentat i mirëfillt, i mirëmenduar nga autorët e këtij krimi dhe nga informacionet, gabimet policore. Paraprake më bën me dije se dyshohet se autori i ngjarjes është një person i cili ka djegur edhe banesën një natë më parë. Ditën e sotme i ka bërë prit Babe Bir duke i lënë të vdekur në vend. Pra kemi të bëjmë me të njëjtin person apo jo? Dyshohet se kemi të bëjmë me të njëjtin person që ka djegur banesën një natë. Dhe ditën e sotme ngjarja ka ndodhur rreth orës 16:40 minuta dhe është bërë publike pas 2 orës, pasi fshati Bruçaj ka shumë pak banesa, ka qenë familjarë të tjerë të dy viktimave, të cilët kanë telefonuar Babe Bir dhe më pas kanë lajmëruar policinë, më pas kanë qenë banorë të fshatit Bruçaj që kanë lajmëruar policinë dhe para pak minutash policia ka mbritur në vendin e ngjarjes dhe dyshohet dhe nga burime policore më bën me dije që është shpallur në kërkim një person po, i cili dyshohet që ka djegur një natë më parë banesën. Ndërkohë, Igli, lutem në ekranin e News 24 aktualisht po shohim edhe fotot e dy viktimave, Babe e Bir, të cilët kanë mbetur prepra e këtij atentati, e kësaj ngjarje të rëndë të ndodhur pasdite në sotme, teksa kanë qenë në banesën e tyre, atë e Bir, janë dy viktimat në fshatin Dukagjin të pasdites së sotme. Po, Igli. Sa i përket shkaqeve të kësaj ngjarje të rëndë ku Babe Bir mbetën të vrarë, policia ka përjashtuar pistën e gjakmarrjes dhe Babe Bir nuk janë persona me rekorde kriminale. Më parë 57 vjeçari ka punuar edhe si policë objektesh në qytetin e Shkodrës, më pas ai është dhe pronari i një lokali në qytetin e Shkodrës në afërsi të drejtorisë së policisë së Shkodrës dhe nuk ka rekorde kriminale, por dyshohet dhe një pistë që pohëton policia e shtetit është kultivimi i kanabisit, pasi njësia administrative Pult në Dukagjin njihet si një zonë e kuqe e kultivimit të kanabisit dhe kjo është pista e parë që pohëton policia për këtë ngjarje tepër të rëndë. E qartë, Igli, në banesën e dytë ku ju jetonin, a ka pasur njerëz apo ka qenë pabanuar totalisht, nuk kanë qenë të afërm të viktimave që mund banonin atë banesë ku ka rënë zjarri dje? Dhe e dyta që dua të pyes lidhet me faktin nëse në momentin e ngjarjes së rëndë kur kanë rënë pre e plumbave atentatit pasdite së sot me atë Bir, a ka pasur dëshmitar apo kanë qenë shumë të pakt që banorët e zonës atje dhe është e pamundur të flasësh për dëshmitar okular tashmë të thirrur nga ana e policisë? Njësia administrative Pult dhe fshati Bruça, ku ndodhi ngjarja, është një zonë e cila ka shumë pak banesa dhe siç e thash edhe më parë, njihet si një zonë e kuqe e kultivimit të kanabisit, pasi ka shumë pak banesa dhe ditën e sotme kur Babe Bir kanë shkuar të kontrollonin banesën e cila ka qenë është djegur një natë më parë nga persona të dyshuar, të cilët mund të jenë edhe autor të krimit të dyfisht, me njëherë e kanë zënë prit Babe Bir dhe i kanë qelluar me armë zjarri dhe nuk ka pasur dëshmitar okular të vendit të ngjarjes dhe për këtë arsye edhe ngjarja është lajmëruar 2 orë më vonë pasi ka ndodhur rreth orës 16:40 minuta dhe ngjarja është bërë publike rreth orës 18:15 minuta ku familjarët të viktimave kanë telefonuar këto të fundit dhe më pas kanë lajmëruar policinë për humbin e kontakteve me të afërmit e tyre të cilëve ishte zënë prit dhe ishin qelluar me armë zjarri në banesën të cilën nuk e frekuentonin shpesh pasi jetonin në lagjin Partizani në Shkodër, kurse banesën në fshatin Bruçaj shkonin rrallë herë dhe kishin dhe pronat e tyre dhe tokat në afërsitë të banesës. E qartë. Mirë, është dukur në fakt si një lloj sinjali për ti të rrequr atje apo jo, por do të kemi besoj komunikime të tjera për të kuptuar më shumë detaje dhe faleminderit për momentin, Iglim, për gjitha informacionet që përcolle.
Faleminderit juve.